100 euro i kanë kërkuar, 100 euro pa ja japim, pse nesër mos na vinë sërish, na lëm fëmijët pa shkollë dhe thon, "Ore, çdo vet ka, po ti çdo vet ki kërkesa të tilla." Kjo është shumë e thjeshtësuar se ky arsyetim mundet me ndodh te secila grevë, te secila qeveri. Domethënë secila qeveri mund me përdor këtë se arsyetim, me thon nëse na lëshojm pe. Po këtu nuk po bëhet luftë. Këtu në fakt spaku Albin Kurti, spaku vetvendosja i ka konsideru sindikatat si partner në vazhdimësi dhe do duhet me usil ndryshe me sindikatat, po në raport me këton, kisha pas qef shumë nëse gazetarët kishin me e ban një hullumtim edhe ose vetë qeveritarët mu deklaru, sa prej ty ne i kanë fëmit në shkolla publike dhe jenë ty vujt pe i kësaj situate. Shumë e rëndësi kjo? Shumë e rëndësi është. Është shumë e rëndësi, sepse ata nuk përballen, ata që nuk i kanë fëmit në shkolla publike, nuk përballen me këtë situatë realisht. Me këtë situatë përballen ata që i kanë fëmit në shkollat publike, që detyrohen me hub punën e vet. Personalisht, dhe derisa spreken personalisht, nuk mendojnë për të tjerë. Unë nuk e di nëse zoti Kurti i ka fëmit apo vajzën e vet në shkollë. Pra, bëjmë ndjeshmërinë që e kanë ndaj kategorive të cilat ose popullatës që i njohin në shkollat publike. Nuk i njohin. Kjo është e njëjta, kjo është paralele e njëjtë, sidomos me lirinë e lëvizjes që shumica politikës të na ka pas adresën, mund ta trajtoj si temë së saj. Liberalizimi i vizave nuk i preket as shumë, kështu që kemi një distancim të ndjeshmërisë, domethënë të klasës politike karrë. Kjo që po thotë Laura shumë e rëndësishme, sepse në dy që është shumë të rëndësishme. Se në kemi duke hulumtuar atë situatë. Përveç kësaj, që nështë anë tregon ndërkohë që ndresa, po ajo që tha Laura, mu dok nuk u dëgju krejt. O shumë e rëndësi me ditë sa politikanë tanë kanë pasaport tjetër, kanë atë dhe rezervë përveç Kosovës. Gjithë. Kjo shumë rëndësi ka. Ne kemi ngritur që nga kohë e blokimit të nuk mundesh me desh Kosovën nëse e ki një adhe rezervë, nëse e ki pasaport rezervë. Nuk e ki ndjeshmërinë e izolimit nëse e ki një pasaport në adheu tjetër që ki rezervë. Nuk je lojtar i Barcelonës nëse ki edhe drejtën e Real Madridit. Harroja atë punë. Ligjit lejon dy shtetësi, nuk është problem. Po ligjit lejon dy shtetësi. Ligjit lejon me bëj gjithçka nëse nuk ka ligj. A ka ky marathon? A ka ky pasaport tjetër? Se është.